Liçeni i treskës një kohë të gjatë është jashtë funksionit, ndërsa gjatë këtyre diteve a është zbrazur me qëllim të regulimit të një gypi. E pas zbrazjes së ujit, doli në pah pa pastërtia. Kjo që duket si bor në fakt është bari që ishte nën ujin e liçenit. Nga ndërmarrja publike Saraj, i than televizionit e 21 se po punohet për rregullimin e gypave. Duke pasur parasysh se ditëve të fundit liçeni i Treskës është zbrazur, ne si ndërmarrje kemi pranuar ankesa nga shfrytëzuesit e kamp shtëpizave dhe banorëve të tjerë. I informojmë të gjithë qytetarët se në liçenin e Treskës, për shkak të një defekti në gypat kryesor, nuk ka pasur ujë. Gjatë vikendit është bërë riparimi i gypave dhe në ditët në vijim do të mund të shfrytëzohet. Liçeni sërish do të mbushet, por kjo qendër rekreative do të mbetet jashtë funksionit. Uji nuk është i pastër, ndërsa edhe infrastruktura le shumë për të shëruar. Kryetari i komunës së Sarajt Blerim Bexheti para disa muajve u tha banorëve se shumë shpejt pritet të miratohet edhe plani detal urbanistik për liçenin. Dhanë është miratu ideja e komunës Sarajt dhe aty parashihet që në të shpallet zone lirë turistike dhe konform planit urbanistik që është në fundin e vet, edhe të revitalizohet liçeni dhe të ndërtohet dhe të jetë një qendër atraktive, jo vetëm në komunë apo në shtetë, për dhe regionale. Banorët e kësaj komune si dhe qytetarët e Shkupit para shumë vjetësh këtë vend e kanë përdorur si vend për të kaluar fundjavën dhe për të freskuar gjatë temperaturave të larta. Kur kishte ujë, ky vend ishte indaluar për larje, por qytetarët e përdornin për peshkim. Liçeni mbulon një sipërfaqe për 136.000 metër katror, është i thellë 1.6 deri në 3 metër. I gjithë kompleksi sportiv dhe rekreativ u ndërtua në vitin 1978 me vetë kontributin e banorëve të Shkupit.